Pse çiftet në Japoni nuk thonë të dua? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Tokyo mund t'i ketë dhënë botës disa nga pozat më romantike, me çifte që pozojnë përpara luleve të pafundme të qershisë çdo pranverë, por japonezët janë të vetmit njerëz që e kanë shumë të vështirë të thonë frazën romantike të dua. Sipas një sondazhi, vetëm 45% e meshkujve në të 20-at dhe 30-at e kanë thënë të paktën një herë në jetë. Sa i përket moshatarëve të tyre femra, 64% preferojnë fjalën suki më pëlqen, ndaj fjalës a i shiteru të dua, kur shprejnë ndjenjat e tyre ndaj partnerit të tyre. Kur buri i princeshës Mako, Keiko Muro, tha të dua në publik në vitin 2021, shumica e japonezve e konsideruar këtë gjest si të çuditshëm dhe melodramatik. Por pse japonezët shmangin frazën të dua? Preferojnë të shprehen në mënyrë indirekte. Ata besojnë se bukuria e gjuhës qëndron në atë që nënkuptohet. Kjo është arsyeja pse pas një takimi të dështuar ata mund të dërgojnë një mesazh si do të shihemi përsëri një herë në vend që të refuzojnë drejt për drejt personin tjetër. E njëjta gjë vlen edhe për shprehjet e dashurisë. Për shembull, në vend që të bëjë një propozim të qartë martese, një burr japonez mund t'i kërkojë të dashurës së tij t'i gatuajë supë miso çdo ditë. Ata besojnë se nëse ka kimi të mirë mes dy njerëzve, fjalët janë të panevojshme. Një çift i lumtur është kur dikush mund të lexojë mendjen e tjetrit dhe të kuptojë ndjenjat e tyre pa u shprehur qartë. Fjala dashuri nuk ka të njëjtën peshë në fjalorin japonez. Për shembull, mund të themi e dashuroj të udhëtoj, por për një japonez do të ishte e tepërt përdorimi i kësaj fjale. Kështu ata preferojnë të përdorin fjalën daisuki, e cila gjithashtu konsiderohet e fortë.